Sot është me shumë rëndësi që jemi këtu së bashku dhe që nga trajtimet ndryshme, jo vetëm nga qeveria, por edhe nga partnerët tanë, i jepet një mesazh domethënës për të gjithë sektorin e bujqësisë dhe të gjithë aktorët e angazhuar në zhvillimin rural, lidhur me mundësinë e re që është krijuar qysh prej vitit 2016, por që me këtë tjetër ndërhyrje të qeverisë shqiptare për të garantuar kredit e fermerve apo si marjes bujqësore, duke insistuar në mesajin se është koha që çdo ditë ata që janë të angazhuar në prodhimin bujqësor të mendojnë me syt nga ardhmja dhe jo me mendjen të shkuara. Është koha që të gjithë vendisohen se koha e bujqësisë lëmoshës, e bujqësisë mbijetesës, e bujqësisë subvencioneve pa kriter dhe pa karar ka përënduar, ashtu si kundër ka përënduar dhe koha e bujqësisë vetmitare, e atyre që mbeten thjesht dhe vetëm në kufit e ngastrës tyre, pasi është realisht e pamundur sa do që të bëj qeveria shteti për ta, që të garantohet një ardhme më e mirë, apo që e tashmja të ketë një pamje tjetër nga pamja e një mbijetese torturuse. Për këtë arsye, unë dua t'i bashkohem para forcëve për t'u thënë të gjithë atyre që sot me gjasë në ndjekin dhe për të përsëritur një mesazh që nga ana jonë do t'jetë gjithmonë më këmbgulës, që në sektorin e bujqësisë, në sektorin e të gjithë punëve të fshatit, cilat lidhen me prodhimin bujqësor, me prodhimin blektoral, me agrobiznesin, me agroturizmin, është e domosdoshme që të shikohet e ardhmja me syrin e inovacionit, me syrin e sinergjive të reja, me syrin e sipërmarrjes e cila beson tek investimi i kapitaleve dhe po ashtu patjetër beson edhe tek ndërveprimi me bankat. Së bashku me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, ne alokuam 180 milion euro për të ndihmuar sektor jetik si bujqësia dhe turizmi, duke lehtësuar financimin e tyre. Dhe ky mekanizëm praktikisht hapi rrugën e një qasje në financa për sektorin e agrobiznesit, nërmjet një linje kredie dhe mundësisë ndarjes së riskut të portofolit për institucionet financiare dhe bankare. Dhe ajo që kemi sot parasyve nuk është, si që tha edhe një prej paraforcëve, një arsye për të qenë plotësisht të kënaqur, por është një arsye për të qenë plotësisht bindur se kjo është rruga. Janë 6.000 përfitues nga
fondi i garancis dhe janë 72 milion euro të disbursuara nga ky fond. Mbetet ende në dispozicion një pjesë e konsiderueshme e fondit, ashtu si kundër vihet në dispozicion nga qeveria shqiptare një fond tjetër garancie sovrane për të mundësuar vazhdimin në këtë rrugë dhe për të mundësuar rritjen e kreditimit të bujqësisë. Unë jam shumë i bindur që sot Shqipëria i ka të gjitha rastet e nevojshme të suksesit, i ka të gjithë shembujt e nevojshëm për të demonstruar jo më me fjalë, por me vepra, se cila është rruga e ardhmes në zhvillimin rural të vendit. Cila është rruga e ardhmes në modernizimin e sektorit të prodhimit bujqësor, në modernizimin e sektorit të përpunimit, të agropërpunimit dhe patjetër dhe në rritjen e eksporteve. Rruga e ardhmes është rruga e ndjekur jo më nga 1-2-3 aktor suksesshëm në bujqësi, po nga qindra që po bëhen mira. Dhe na takon ne si qeveri, takon Ministrisë Bujqësisë në radhë parë, që të investohet seriozisht për t'i promovuar këta shembuj në sytë të gjithë të tjerëve që duan të bëjnë sukses në këtë sektor, për të treguar me forcën e veprave të këtyre aktorëve të sistemit që suksesi është i mundur, fitimi i konsiderueshëm madje është i mundur dhe rruga e ardhmes është e mundur. Është e mundur për ata që janë në kushte që duke u bashkuar të prodhojnë dhe të eksportojnë, por është i mundur edhe për ata që në kushte tjera gjeografike të investojnë në agroturizëm, pa që nevojat bashkohen me tjerë për ta sjell konsumatorin tek dera e shtëpisë. Pjesa që i përket një historie prodhimesh të nxjera kuturu, të mbjella kuturu, të mbledhura në përtrasta, për të dalë në për tezga, është një pjesë që i përket shkuarës dhe prodhimet e kësaj natyre janë të destinuara të mbeten pashitur. Janë të destinuara të hidhen në për lumej. Janë të destinuara të dalin në për udhkryqje rrugësh për të blokuar për pak kohë rrugët me idenë që shteti duhet të vijë edhe të bëj shpëtimtarin. Koha e shtetit shpëtimtar ka vdekur bashkë me komunizmin që krijoi iluzionin e shtetit shpëtimtar dhe faktikisht shteti u bë pengmarrësi dhe burgosi i kudo ndodhur i njerëzve dhe i ëndrave të tyre. Shteti nuk është shpëtimtari. Shteti është mbështetës dhe garant në aspektet që lidhen me lirinë e konkurrencës dhe me garantimin e mekanizmave të aksesit në financa. Për te i kësaj, shpëtimtarët e të ardhmes janë ata cilët i kanë bërë sot që flasim historitë të suksesit. Janë ata cilët e kanë rritur në mënyrë eksponenciale shifrën e eksportit në peshkim. Sot industria jonë e peshkimit është një industri serioze dhe
Exportet tona në peshkim, tregojnë qartësisht transformimin që ka sjell karakteri si për Mars i asaj fushë që fal një numri jo shumë të madh pas të vogël aktor është përfshirë, po kthehet në një histori të madhe suksesi. Por nga ana tjetër edhe eksportet në bujqësi po ashtu janë qartësisht një provë emocie për sukses, sepse rriten në mënyrë të vazhdueshme dhe në mënyrë të qëndrueshme. Dhe praktikisht sot kemi dy pamje sektorit. Një pamje që është fytyra e ardhmes dhe një pamje që është fytyra e shkuarës. Çka ne mund dhe duhet bëjmë dhe duhet vazhdojmë të bëjmë është që të nxisim të gjitha pjesë njerëzish në sektor që kanë mbetur pengit shkuarës që me kurajo, me vullnet, me këmbgulje të bashkohen në rrugën e të ardhmes, duke u bashkuar me karavanin e atyre që po bëjnë sukses. Dhe është e pamundur, teorikisht e pamundur që t'i besohet e ardhmja një ngastre të veçuar dhe një punë të vetmuar. Kur është fjala për prodhim bujqësor? Kur është fjala për prodhim elektoral? Patjetër që një ngastre veçuar dhe një punë vetmitare mund të bëj sukses në agroturizëm, po s'mund të bëj kurse si sukses në prodhim, në grumbullim, në përpunim apo në eksportim të produkteve bujqësore. Ne sot kemi të dhënë kuptim plot, besoj unë, ndër disa të tilla. Sot Shqipëria punon dy fishin e tokës bujqësore që punonte 8 vjet më parë. Dy fishin. Dhe ky prodhim i shtuar dhe këto eksporte që shtohen janë rezultat një bazë të re të vendosur. Por nga ana tjetër, jemi të gjithë vetëdijshëm që në atë dy fish toke që punohet, ka ende shumë problematika që lidhen me pranëmbetjen dhe që lidhen me zinxhirët e shkuarës që duhet këputur nga të katër anët. Dhe ka shumë nevojë për sinergjira të reja, ka shumë nevojë për inovacion, ka shumë nevojë për teknologji e kështu me radhë. Më vjen mirë sot që jemi këtu së bashku me bankat. E dëgjova me vëmendje përfaqësuesin e sektorit bankar që foli në emër të bankave të nivelit dytë dhe shpresoj që fjalët e tij të reflektojnë realisht vullnetin e bankave për të pasur një vëmendje më të madhe ndaj kërkesave të sektorit të bujqësisë dhe të zhvillimit rural, sepse është pa asë më të volin dyshim një rrugë ku nuk ka të humbur. Dhe me fondin e garancisë sovrane, kjo rrugë bëhet dhe më e lehtë, besoj unë, për bankat, por pa tjetër që në këtë rrugë duhet mbështetja shumë e fokusuar e Ministrisë Bujqësisë për të garantuar që bankat të marrin aplikime cilat i përmbushin kriteret për të marrë në konsiderat. Që do të thotë shumë më tepër informim për fermerët, që do të thotë shumë më tepër asistencë teknike, që do të thotë shumë më tepër investim energjish nga ana jonë për të rritur kapacitetet e dijes, sepse në fund të ditës, kudo, por në bujqësinë në veçantë, historia e zhvillimit
vendeve tregon se sa e rëndësishme është dia dhe përditësimi i njohurive për të pasur sukses. Shumë falinderit gjithë për kontributin. Është një grup i vogël, por me një peshë shumë të rëndësishme në ecurin e sektorit. Dhe edhe njëherë tjetër dua që t'ju lutem në emër të qeverisë shqiptare të gjitha bankave të nivelit 2 që të rrisin aktivitetin e tyre për të qenë më proaktive në raport me sektorin e bujqësisë, sepse është një kontribut i rëndësishëm për vendin, është një kontribut i rëndësishëm për njerëzit, dhe pa diskutim që mbase në një fazë të parë nuk i ka fitimet që bankat mund të garantojnë nga sektor tjerë, por me siguri është një sektor ku pavarësisht masës dhe intensitetit fitimit, bankat jo vetëm që nuk do të kenë humbje, por në mënyrë graduale do të kenë një tjetër korsi fitimesh, se në këtë botë u mor vesh kjo punë të vetmet që vetëm fitojnë janë bankat. Shumë faleminderit.